Kush nga aktorët shqiptar ka rritur suksesin e Genti Kames? Djali i regjisorit të njohur Gzim Kame rrugën drejt famës e çau vet, largat dheut dhe dyerve që mund t'i hapte emri babait. Kame numëron mbi 40 role në kinematografin gjermane, italiane, franceze dhe zviceriane. Ka luetur në filma në Shqipëri dhe jashtë, por dhe në seriale shumë të ndjekur në Francë dhe Itali. Madje, edhe në ditën e dasmës ishte në xhirime me këto seriale, vetëm disa orë para ceremonisë. Po shkon në koncert vetëm sa ti e shkoj të gjithë, prandaj. Publiku shqiptar prej vitesh është mësuar ta identifikojë si Alberti i serialit shumë të dashur Familja Kuqezi. Genti emigroi në Itali pas rënies së komunizmit dhe më pas u transferua në Francë për studime, shtet ku njohu dhe dashurinë e jetës, Jolen. Me konteshën franceze që hoqi dorë nga titulli, por dhe karriera e suksesshme në Paris për hatër të dashurisë, ka dy vajza, Alban dhe Diane. Prej vitesh, familia Kame është vendosur në Tiranë, por jo në qytet, në fshat pra natyrës. Megjithatë, angazhimet profesionale të Gentit e bëjnë të detyrueshme pasjen e valixhes gjithmonë gati për t'u paraqitur sa në një shesh xhirimi në teatrin nëpër Europë. Mimbroma zonja dhe zotrin, jam shumë nderuar që mbrëmi në sot me ne është Genti Kame. Mimbroma Genti, faleminderit shumë që pranuat ftesën. Mimbroma juve, faleminderit shumë juve për ftesën. Si të njohin, si të thrasin në rrugë, Genti apo Berti në vitet e fundit? Përgjithsisht Berti këto vitet e fundit, nga që me siguri nuk më njih kanë kaq mirë, si kur shumë. Nuk e di se çfarë qase do kishte nëse do ta lexonin të gjithë biografinë tuaj. Njeri i thjesht, njeri i zakonshëm, nga një familje me prindër që më kanë rritur me shumë dashuri, familje thjesht, e ndershme, shpresoj, besoj, po shpresoj mbi gjitha që kam dalë dhe unë i tillë. Çka ka qenë mirë dhe shumë që u di dhe përnderës që më kanë rritur në mënyrë të thjesht, në mënyrë të ekuilibruar, edhe njeri i tillë edhe jam. Dhe mbi gjitha më kanë injektuar atë ndjenjën e punës, të sakrificës, të dashurisë për njerëzve, një farë edukimi, shkollimi, i cili sot po më shërben, po më vlen. Po thuaj edhe që je shumë modest. Thuaj. Jo, jam modest, sepse nuk jam modest, jam realist, mendoj. Jam realist. Ata që të njohin thonë që ti je shumë modest. Dhe unë mendoj se kanë të drejtë në këtë pikë. Si është fëmijëria? Si është të jetosh dhe të jesh djali i një prej regjisorëve më të mirë që ka arti shqiptar, Gzim Kames? Atëherë duke nisur nga fëmijëria, ishte një fëmijëri si e shumicës së shqiptarëve, do të thotë një fëmijëri e thjeshtë, jo tepër me shumë gjëra materiale, por me shumë dashuri, me shumë knesi, me shumë shpresë, një fëmijëri shumë e lumtur. Vërtet unë sot po arrij që ta kuptoj fatin që kemi pasur. Të kalojmë këto vitet e para të jetës që janë kaq të qeta, kaq të shëndetshme, sepse këto formojnë edhe njeriun më pas. Kam pasur edhe e kam fatmirësisht një nën shumë të dashur, shumë të dhimbshur. E mbi të gjitha që më kanë dhënë koka dhe promësimet, edhe nga që punonte në bibliotekën e universitetit, më detyronte të lexoja shumë. Në atëherë s'kishim telefona. Edhe lodrat për të lozur jashtë me shokët ishin të kufizuar, edhe një top që mund ta kishim një herë për vitin e ri, ai mas dy javësh çaj edhe pastaj rregullonim gjë, por lorim gjithë lagja me to. Kështu që mësitë shumë libra dhe kam lexuar shumë, domethënë kjo më ka hapur pak një dritare në kokë që ta njoh pak a shumë veten, të njoh njerëzit kush janë, të njoh botën në mënyrë të në mënyrë reale, në mënyrë reale, në mënyrë të provojës së saj. Përsa i përket Gzimit, edhe i ka qenë një prind shumë dhe vazhdon të jetë një prind shumë i përkushtuar, shumë i dashur. I rrept? Por me dy fytyra, Gzimi ka dy profile, ka një profil që ka të shtëpisë, të prindit dhe profilin tjetër që ka të profesionit. Dhe duke qenë se unë pak rastësisht, pak gjërat nga njerë bën edhe në ndërgjegje, të para llogaritura. Tani po shikoj në prizmin e një profesionisti, të një njeriu të cilin unë nuk e njoh.
por e takoj për herë të parë si profesionist. Një, si profesionist. Dhe duhet thënë që ju po punoni në këto momente për një shfaqje e cila do të ketë premierën në 22 mars. Po, quhet Biznesmeni, është një vepër e cila është shkruar nga Viktor Justi. Nga Viktor Justi. Nga Viktor Justi. Është, është shkruar për ti, a i gjithashtu ka rol... Do interpretoj aty. Do interpretoj aty, gjithashtu Ahmet Pasha, Njada Seliasi, Muzaffer Ziflaj, Gert Ferra atjerë. Si dhe është me regjit të gëzimit. Si ndjesh, në këtë kas aktorësh, po duke pas regjizor, babajnë. Atëre, do me thënë, profili majtë, profili djatë, duke u këthyre për balë që kryon një, një fytyrë të tërë, është, ka një farë ngërë që një farë ndrojë, të pak të më për mua ishte, sepse është gjithmonë ajo në nëndër jegjën të ndër, mos ta shgënjë, që do me ndoj kë, për nëse Ky më shan tani më thotë, nuk e ke mirë këtë, apo, ose në thotë, mirë, je shumë mirë këtu, a e thotë realisht, po janë gjithmonë ato problemet e vogla që nuk i ka babai, po i ka fëmia në policë. E ndan gëzimin me thik këtë profesionisti nga baba? Absolutisht, dhe prandaj është profesionist, dhe prandaj janë të rrallë profesionistët e jo, sepse është i madh, po sepse është vërtet, i përket një brezi, që profesionin e ka mënyrë jetese, është mënyrë të qeni, e këtyre personave, nuk flas vetëm për gëzimin, por flas për gjithë të plejadë, që kanë qenë profesionistë të vërtetë, që kanë ndërtuar nga hiçi, nga zero, një profesion të ri në Shqipëri që nuk ekzistonte para viteve 60. Kështu që është shumë e vështirë puna me ta, sepse janë jashtë zakonisht kërkues, pra hynë në qelizë, tip nga njerë ndjen diçka të panjohur tek vetë që po e njeh për herë të parë domun me punën me këta njerëz. Është të lodhshme, është e vështirë, por është një shkollë. Një shkollë të cilën un po kam fatin ta bëj. Megjithëse un kam studiuar jashtë dhe mund ta them me plot gojën sot që shkolla shqiptare me atë franceze që un kam bër, nga një herë jo që është në të njëjtin nivel, por nga një herë shpesh herë në rastin e disa profesionistëve të vërtet, është shumë herë më lartë. Më lartë. Më lartë. Po, në një urim që i ke bërë në një nga ditëlindjet e gëzimit, para pak vitesh, e ke quajtur print demode. Më ka pëlqyer jashtë zakonisht shumë arsyetimi, pse e ke quajtur të tjerë? Pse është print demode? Fjala vetë tregon, nuk ecën me kohën, nuk ecën me trendin e kohës. Është një nga ta persona që ka ende vlera të cilat sot konsiderohen të tejkaluara, vlera që konsiderohen të dala mode, që konsiderohen të vjetruara. Pra është një nga ata njerëz, u shpresoj ti ngjaj aty dhe shumë personave tjerë që i njoh, jo vetëm të asaj periudhe, por ka dhe sot njerëz të tillë, të cilët çojnë përpara identitetin e një kombi. Duke u mbajtur te këto vlera. Sepse preferoj të bërë të artin e ti dhe jo para, sepse vendosit të ndërton të teatr dhe jo shtëpi, sepse darka ti kaluaj me mi, shokët dhe kolegët dhe jo me ortak biznesi dhe mbledhje partish politike, sepse tha gjithmonë të vërtetën, pa u përlyer duke vënderin bi paran, emrin bi profitimin, burrin bi sharlantizmin, duke rendur pas vlerës të dhe jo modës. E sot që jam prind vetë, po kujtoj se çfarë mlasti trashëgimi dhe amanet. Ndiqë rrugën tënde drejt si burr. Më pëlqeu shumë kjo fraza e fundit. Ngjar më shumë nga nona apo nga babai? Po shpresoj nga të dy, Disa ti pare i ka me siguri të gëzimit, disa të netës, nëna shumë e dhimbshur. Megjithëse është një katolike e vërtet nga ato mirëditoret e puro. Po kombinim shumë interesant, babait përmetar me nënën mirëditore. Padyshim, puro shqiptar. Ne jemi një brez që kemi, ja, e kemi edhe këtë fat tjetër që kemi dalë të përzier, pra kemi dalë shqiptar 100%. Dua të vazhdoj sërish të ngelem tek fëmiria, sepse një tjetër element që mua më ka bërë shumë përshtypje gjatë fëmirisë është që deri në moshën 10 vjeçare, ju e thatë që keni lexuar shumë libra, po keni qenë njohës dhe zotrues i katër gjuhëve të huaja, që është shumë e veçantë për një fëmijë 10 vjeçar. Tani fatkeqësisht ose fatmirësisht ne kemi pasur atëherë telefonin, por nuk është se është një ndryshim shumë i madh, sepse edhe fëmijët sot me telefonin për shembull anglishtën e kanë të gjithë, kanë shumë të thjeshtë që ta mësojnë. Ne atëherë kemi pasur televizionin. Dhe mundoheshim, sidomos
ne që jetonim në Tiranë, kishim gjithmonë Dajtin. Me antenën ose 15 kaçe, ne mësuam të bënim edhe matet e antenave se si mund të kapje për shembull këtë nga Veriu, si mund të kapje nga Jugu, si mund të kapje këtë nga Italia, nga Perëndimi, etj. Me radhë. Këtë nga Dajti s'lejonte Dajti tynte val tjetër. Kështu që përpiqeshim edhe nga ana mekanike, nga ana teknike që të sajonim diçka që të shikonim sepse televizioni atëherë ka qenë vetëm 4 orë në darkë edhe të dielave që shkojnë 6-7 orë maksimumi dhe nuk kishte një programacion shumë të pasur. Por nuk është se jonin vetëm në televizion, për shembull, për të parë filma apo filmat vizatimor që ishin atëherë, që neve na tërheqin më tepër ose programe të tjera ose në sport apo diçka tjetër, detyroheshme të kuptonim se çfarë thoshin dhe kështu hynte vetvetiu gjuha. Siç u ndodh fëmijëve sot me telefonin. Por detyroheshim edhe të sajonim lodra. Ne kemi qenë një brez dhe jemi ende një brez manual, me që din ti përdorin duart e tyre. Ne krijonim lodra, ne kemi krijuar trotinetat e para. Mund që kanë qenë karrosat në kuzhinjeta. Neve i bënim. Bënim këto mini futbol, këto të voglat me drasa, me gozhda, me teleelektrik, me ato tyret që kanë qenë ato perdet e dikushme, që bënim portat, me zarat e kuzhinjetave, bënim topat. Kemi sejuar gjëra shumë të bukura. Po kur ja tregon pashortes, këto, si duket fëmiria? Fëmiria juaj. Shikoj, asaj duket si prrall, si kur po i tregoj një prrall, sepse ata si janë fëmirit, ngjajnë fëmirit? Ngjajnë. Ata kanë pasur shumë gjëra më tepër se sa ne. Të paktën çfarë kanë qenë lodrat edhe këto, por kanë qenë familje tradicionale, gjithsesi që jo sa herë dilte fëmia shëtitje me prindin, kalonte para dyqanit, ta blej babi, ta blej mami. Jo, gjithçka duhet ta meritoje. Pra duhet të cilësh e mirë, që për ditëlindjet kishe diçka, duhet të cilësh e mirë, që për krishtlindjet kishe një dhuratë, dhe kaq ishte. Edhe për ata. Kështu që dhe ata si fëmijë detyroheshin që të sajonin të gjithë fëmijët e botës janë njësoj. Të gjithë, ngjajnë. Mendon që do kishte qenë e njëjtë fëmiria që keni kaluar në qofë se do kishte qenë telefoni si që sot? Ndjen keqardhje pak për fëmijët e brezit të sotëm që janë kaq shumë të dhëmbas teknologjisë dhe nuk e shijoj natyrën. Ndoshta vajzat e tua bëjnë diferencë, sepse jetojnë në periferi, afër një lumi, janë në kontakt me natyrën. Ndoshta është ajo jetesa që shumë prindër do ta ndërronin, ndoshta për fëmijët e tyre, po për arsye ndoshta dhe të ndryshme, qoftë edhe për zgjedhje nuk e bëjnë. Por do donin. Duket sikur ka një diferencë shumë të madhe mes fëmijëve të sotëm, mënyrën si jetojnë fëmijët e sotëm dhe kohës atëherë. Pra, njerëzit ishin më të varfër, po shijonin më shumë njëri tjetrin, kishin më emocione, rriteshin më social. Ne kishim diçka plus. Kishim kohën e mërzitshme. Pra, është periudhë kohe gjatë ditës që ti s'di ç'të bësh. Nuk di me çfarë ta mbushësh. Të merresh. Dhe është ky moment që ti fillon edhe imagjinon. Pra, fillon e punon me imagjinatën tënde. Shpik gjëra, ndërron. Pra, momenti i mërzitjes është shumë i rëndësishëm, sidomos tek fëmijëria. Kështu që unë kisha këtë merak tek fëmijët e mi, sepse ditët e tyre ishin shumë e mbushur. Dhe çfarë nuk e mbushte loja apo natyra apo qenia apo mace apo breshka apo zojt, që i kaptin e i bërën e i ashtu, e mbushte telefoni. Por gjithsesi, kam arritur në një konkluzion që po shikoj se ato janë diçka më të zhvilluar. Në disa aspekte, mbase jo në të gjithë, por në disa aspekte të tjera janë diçka më ndryshe nga brezion që është rritur pa teknologji. Dhe mendoj se është një brez që do shkojë drejt teknologjisë, drejt lehtësisë. Pra, ideja tyre do jetë drejt krijimit të lehtësive të tjera edhe më... Një jetë më lehtë. Më të lehtë, por do jetë shpikje dhe këto do jetë zhvillime. Si është marrëdhënia me motrën, e cila erdhi pas 11 vitesh në jetën tuaj? Unë doja vëlla, kur 11 vjeç isha kur lindi motra. Dhe... E kërkoje një fëmijë tjetër? Doja, po se ndihesha si vetëm, do shikoja që shumica e shokëve, shoqeve të shkollës, kishte një motër, kishte një vëlla, dikush vinte merrte, ata shkonin në merrnin, apo diçka e tillë. Doja dhe unë të kisha diçka, një lodër në shtëpi. Por momentin e parë që pash atë fytyrën e saj të vogël, të kuqe, të rrumbullakët, të vonon e desha dhe
aq shumë sa është e pamëgjinueshme dhe për mua Jona është fëmia ime e parë, unë sikur kam tre vajza, ndërsa tek sa ditë kam të njëjtën paga shumë të njëjtën ndjeshmëri ndaj saj si ndaj vajzave të mia. Është e vështirë kur është diferencë madhe moshës për të pasur një komunikim të ngushtë për të ndarë gjëra intime me njëri tjetrin? Nuk është shoqe loje. Nuk të bëhet dot shoqe loje. Po ja tregon sekretet? Sepse ajo është intuita, është diçka shumë më e thjeshtë. Ka një farë intuite që ne me sy merremi vesh me njëri tjetrin. Edhe mbase jo deri në detajet maksimale, po shumë gjëra ja themi njëri tjetrit. Ja themi sepse nuk ja fshehim dot. Nuk e pasur vlla, por ke pasur një çun xhaxhaj si vlla. Po. I cili ka një mesazh sot për ty. Oh. Ndjekim. Jemi rritur bashk. E them me përgjithësi plot, Genti ka qenë ana intelektuale shumë më përpara se shumë moshatarë të tij. Moshën 10 vjeçare Genti fliste katër gjuhë të huaja rrjedhshëm dhe kishte lexuar një pjesë shumë të madhe. Ne jemi vëllezër, ndonse jo biologjik, dhe jemi rritur bashk. E them me përgjithësi plot, Genti ka qenë ana intelektuale shumë më përpara se shumë moshatarë të tij. Moshën 10 vjeçare Genti fliste katër gjuhë të huaja rrjedhshëm dhe kishte lexuar një pjesë shumë të madhe të letërsisë botërore. Kjo e bënte një fëmijë të jashtëzakonshëm. Mbaj mend netëve të vitit të ri ku ai sajonte situata, bënte skeqe, kishte hapësi imituese dhe e mbante gjithë darkën gjallë. Në mënyrë fantastike ne punojmë të dy për familjen Kuqezi, një produksion i jashtëzakonshëm, dhe tashmë jemi jo vetëm një familje, po jemi edhe një familje në profesion. Kam një vërejtje për Gentin. Genti është shumë modest. Nga Erioni, autori familjes Kuqezi. Erioni është një profesionist i jashtëzakonshëm, edhe është një... Ase duke që ku flasim të një për familjen edhe në brënda familjes që të ruën e ku i libra, duhet që të flasim mirë, por nuk është absolutisht kjo. Vetë punë e ti, të pak të familje Kuqezi e tregon, edhe gjëra të tjera që Erioni ka pas bërë më parë, pjesë teatri, qoftë në shkrim, qoftë në vënë në skenë, si dhe një film, gjithashtu. Por me familjen Kuqezi është edhe që i ka dhënë edhe më tepër hapësirë publike. Ndihet që e ka kuptuar në thelb botën shqiptare, problematikën shqiptare, jo vetëm Erioni, edhe Sajmir Gongo. Natyrisht që janë të dy bashkë, por le të flasim për Erioni. Dhe nëse ky serial ka një shikueshmëri, pra ndihet, jo vetëm ndihet, por duhet nga publiku, është merit ndër të tjera e Erionit, sepse gjithçka fillon nga pena, nga letra e bardhë dhe nga lapsi. Të gjitha të tjerat vinë më pas. Pra edhe Genti, edhe unë, është halka e fundit e gjitha kësaj. Dhe nëse nuk do të bënte Genti këtë rol, do të bënte dikush tjetër, pak rëndësi ka aktori. Ajo që është rëndësishme është ideja dhe truri që i ka zhvilluar. Duket sikur është diçka krejt ndryshe me ato që ndjekim në përditshmëri? Në serialet, në filmat të fundit, ku banaliteti është shumë prezent, në familjen Kuqezi ka një humor të hollë, ka situata shumë aktuale, ka... Ajsa mua, unë jam surprizuar realisht, ku shoqet e mia, miqishat e mia, të cilat jetojnë jashtë, më thoshin para se serialit të transmetohej edhe në vizion, ne presim oranin kur hidhet në YouTube dhe jemi të gjithë në familje edhe vendosim dhe shikojmë në ekran. Kështu që më vjen shumë mirë që ka këtë lloj suksesi dhe këtë lloj humori, këtë lloj batute. Kishe hezitime në fillim për të bërë pjesë e një seriali të tillë? Absolutisht jo, sepse unë e njiha
kush ishte Pena. Nuk i kam lexuar vetëm këtë Erionet edhe Selmir Gongos, kam lexuar edhe u kam pash faqet e tjera, skenare filmash që qarkullojnë midis nesh kështu në mënyrë edhe miqësore, sepse të bësh film sot është shumë e vështirë. Kështu që i dija se kush ishte dhe dija se ku donin të dilnin, ku do shkonin drejt kësaj. Ka një merit veçantë gjithashtu edhe Bledar Linza që është edhe regjisor që i dha jetë pasaj gjithë projektit edhe vuri e shkroi në mënyrë kinematike skenarin. Jeni si një familje? Ju atë brenda? Absolutisht. Ndihesh me Genther si një vllaj vërtet? Absolutisht, jemi shumë miq. Ike dhe ata që janë në moshë më të re se ne kemi pak a shumë si vëllezër apo motra tanë të vegjël, domethënë jemi. Shkojmë shumë mirë bashkë. E ndjekim të Genthin. Genth, të përshëndes. Të flasësh për Genth Kamen, si profesionist dhe jemi vëllezër të familje Kuqizi dhe kemi bërë 72 seri bashkë. Dhe është vëllezër i madh, normal. Në jetë përditshme, po flasim jo si aktor, jemi prapë si vëllezër, si dhe një si vëllezër dhe ndihmojmë njëri tjetrin edhe në situata të vështira. Kështu që Genti është një profesionist shumë mirë, është aktor, kam partner direkt dhe pa diskutim që është një nga aktorët që i do aktorët. Genti është një baba i mirë, është një familjar i mirë, është një birë i mirë i familjes vetë. Dhe është një nga njerëzit që për mua hynë të personet e rëndësishëm të jetësime. Kërë të përshëndetës gëndë, të imë të blezë, të jetë një të. Ja pra, shumë vlezër, dole në rrugës. Ja vetëm vlezën sërër, jemi dhe atë dashë në emër. Dhe pa dyshim kolegë dhe është fatë punësh me njerës të tilë që kanë që e duen rratë për profesionin. Një, din të bëjnë profesionin, dy, sepse kjo profesion është si një ekip futboli, nëse një lojtar të mungon, gjithë halka prishet. Pra nuk ka aktor që del mbi tjera, që është më i mirë, më i keq, më i dobët, nuk ekzistojnë këto gjëra, është një ekip i tërë. Do më një film bëhet nga të gjithë aktorët. Dhe të kesh njerës të tjetë që din të mbështesin, din të t'japin, din të t'japin ide dhe t'hapin kohë, pra janë aktor të shkëllqyër, vetëm ashtu mund bëhet një film, për ndryshe jo nuk bëhet nga një person filmi. Mirë, është da Adelina këtu. Ke deklaruar në një nga intervista dhe thua se bashortja kur e mori vesh që ishe aktor, po për ty pak. Kur e mori vesh që ishe shqiptar, prap. Po edhe kur e mori vesh që vjen nga Italia, prap. Tani me bëhet gjelose për Adelina? Jo, tani ishin vitet e para, tani më njeh shumë mirë se kush jam. Tani ka hesh dorë nga xhelozia. Po jo vetëm që më njeh mua, njeh edhe Adelina, njeh të gjithë miqtë e mi, kolegët e mi. E njeh komplet familjen Kuqizi. Po të gjithë. E ndjekim dhe Adelina? Me kënaqësi. Jam e lumtur që jam sot këtu për para jush, për të thënë dy fjalë për një njeri të mrekullueshëm dhe për një koleg të jashtëzakonshëm. Ai është Genti Kamen. Hello, Genti. Sot për herë të parë do të të zbuloj që unë kam patur ëndër të punoj me ty kur shihem karrierën tënde në filmat që ke bërë jashtë Shqipërisë dhe ndjej vetëm me fat që kam kaq kohë që unë punoj me ty në setin e xhirimit të familjes Kuqezi. Por kam kuptuar që ti nuk je vetëm thjesht një aktor shumë i mirë, po je një njerëz mrekullueshëm, Gent, me durimin tënd, me humorin tënd, me ndihmën tënde që ti jep gjithë kohës në setin e xhirimit edhe nuk ka se si të ndodhë të ndryshe, ti vjen nga një familje mrekullueshme, Gente, dhe unë kam respekt dhe vlerësim të jashtëzakonshëm dhe për babain tënd, i cili më ka respektuar dhe vlerësuar sa herë ka kërkuar që unë të luaj në skenë me të. Unë uroj shumë që në të ardhmen ne të jemi të tre bashkë në një bashkëpunim dhe unë të vazhdoj e të vazhdoj të marrë shumë bull nga ju. Ja, për këtë përflisnim. Ne kemi realizuar disa intervista, po ju gjithmonë kolegët janë kaq dashamirës dhe ju gjithmonë kolegët flasin në superlative. Kjo është shumë emocionuese, për shikoni, një njeriu i mirë është një koleg i mirë, është një profesionist i mirë, prandaj janë aktor të shkëlqyrë. Prandaj janë aktor kaq të mëdhenj, dy para folsit. Sepse janë njerëz në radhë parë. Një aktor nuk mund të jetë i mirë nëse nuk është njeriu i mirë. Nëse nuk e nje botën njerëzore, nëse nuk e do qenjen njerëzore. Prandaj janë aktor
të përkryer të skenës sonë. Kam shumë pyetje dhe shumë kuriozitete në vijim, po në pjesën e dytë pas reklamave. Jemi rikthyer në pjesën e dytë, emisionit Quo Vadis, jemi me Genti Kamen dhe po flasim për jetën, për profesionin dhe për familjen. Të ka ndikuar, faktit e shumë djali i një prej regjizorëve më të mirë në Shqipëri për të rritur në një ambient me artist, po ndoshta për të hapur dhe dyert? Mund të kenë njerëz të cilët mendojnë që ky fakt të ka favorizuar? Nuk e di, më ka favorizuar në kuptimin që kam kuptuar që është një aktor, cilat janë problematikat e ti, cilat janë ndjeshmërit e ti, cilat janë pikat e dopta, cilat janë pikat e forta. Kam pasur fatin që kam qenë i rrethuar nga njerëz shumë intelektual, shumë me një botë. Edhe kjo më ka ndihmuar. Nëse më ka ndihmuar në profesion, po. Nëse më ka ndihmuar për të patur punë, nuk besoj, sepse unë gjithçka e kam filluar totalisht jashtë, ku më njihte njerëj dhe s'njihja njerëj. Pse? Ato ishin Pse vitet. Kjo zgjedhje? Ato ishin vitet. Unë isha 18 vjeç gjysmë kur ika nga Shqipëria, në fillim në Itali, ku kam bërë punë. Të lloj-llojshme, nuk ika me këtë ide. Ishte dakord familja për të emigruar në Jo, por duke qenë se janë njerëz tolerant, ata nuk kanë, më kanë këshilluar, por nuk më kanë detyruar asnjëherë. Më kanë këshilluar cilat janë zgjedhjet e mira dhe të këqija, por jo të më detyrojnë se çfarë duhet të bëjnë. Atë nëse emigrimi jashtë një nga zgjedhjet që të sugjeronin? Jo, jo, nuk ishte një nga zgjedhjet që më sugjeronin, por unë doja ta bëja, sepse shikoja që njerëzit ikën shokët e mia, thash, një çik provojete. Ata thanë, "Okej, bëj provojën të ndër tjetrës." Si ishte emigrimi në Itali? Në fillim të viteve 90. Po tani kur je 18 vjeç që del për herë të parë, habite, shikon, bën pastaj përballesh me shumë vështirësi, edhe të cilat ti mëson që ti kalosh. Bëhesh më i fortë, bëhesh më i zgjuar. Ka jeta të përballë me disa rrethana. Pak nga pak, unë nuk u bëra me njerë burë, dhe më thënë, pjesën e lojës se vazhdova dhe ta. Por gjithsesi e akumulon edhe gabimet që bën, ti fillon edhe, kjo është tjeta. Por kur i fillon nga zero dhe nga njerë edhe nga minus zero, sepse duke qenë se ti shkon një vënd të huaj, në ratë parë du të fillon që nga letrat. Ishte e vështirë për një letrat? Pa dyshim, ishte e vështirë, të gjitha gjërat janë të vështirë, çdo gjë është e vështirë në jetë, aqë më tepër një vënd ku ti je vetëm farë dhe s'ke asnjë familje, asnjë shok, as diçka që të ndihmoj. Por nëse njeriu ruan gjithmonë guximin një farë inteligjence duhet ta kesh, besoj. Njerëzin që mos bësh budallike. Mos shkosh në gjëra që të prishin jetën ty apo dikujt tjetër. Guximin në radhë pa njerëzin, ti je njëri njerëzishëm. Duke qenë njëri njerëzishëm ti zgjedh edhe njerëzit me të cilët ti frekuenton, miqt që ti fillon të i bën. Pra ti nuk zgjedh do këto dhe kështu fillon jeta e njerëzit. Si ishte të emigroje me letra falco? ishte... si ishte... 24 orë të pare ishe mirë, pastaj... Po pastaj? Pastaj, gjitha këto që thamë, që duheshim bërë gjërat pak nga pak. U bërë pishmanë në një moment dhe duhe të ktheheshe? Mali më merte, shumë, sidomos për motrën. Sepse ishte fëmija i parë. Mungesa e mënyrës për të kthyer kur ti ke probleme me anën e dokumentacionit është gjë që të rëndon më tepër. Dhe më një problem një gjë, si mund t'jesh atje në 24 orët në vijim. Me gjitha të është ishte një fazë që u të e kalua shpejt, pasë unë fillova një fazë studime atë një shkollë. Për çfarë? Për shkenca politike. Ndihesh e komod? Po, ditën e parë që vajta, dëgjova 3 orë, hyre në atë, morë dhe atë libri në bibliotek e drejta romake. Sigur ta dija. U futa... Pas këtë dëgjuar, lëndën më të vështirë që mund të dëgjoj në 3 orë dhe para. U futa atë ke studio, që ishë një 300 vete atë, ndeta 3 orë në kam, se s'kisht e vënde për të ure, dëgjove. Dhe kur dola, s'kisht e mërë veshë asë gjë. Pas se ku isha futur, e ishte ekonomia. Po kuptoja pse flisim, mbaja shënime, po s'kuptoja pse, dhe pastaj
shkova pasaj disa herë të tjera, mirë po ndjeva që nuk ishte për mua, nuk bënte për mua, nuk më ngjiste. Nuk ishte kostumi që të rinte më mirë. Nuk më ngjiste. Sa vite që ndruat në Itali? Në Itali kam qenë diku këtë 3 vjet gjysmë, 4 vjet. 3 vjet gjysmë. Paralelisht edhe punonin. Po, patjetër. Ishin punë të rënda? Shumë të rënda, disa po, disa jo. Po përqen të jeta natës, nga një punoja në restorante, në lokale, në bare, në gjerë, nga njerë ku ndodhe shabosh, po, punoj edhe, kam punuar edhe morator. Edhe morator? Po. Ja të regoje këto prindërve? Jo. Jo? Po më vonë? Po. Dhe qëfar të thosh? Po sepse u ktheva, pa gjymtuar, pa këmba duar të thyra, kështu që mund të thosha. Shikoheshin ndryshe shqiptarët në atë kohë në Itali? Ishin ditët e eksodit të madh, kur Shqipëria vinte nga izolimi. Atyo, gjithmonë është ideja se me kë frekuenton, cilët janë njerëzit të cilët frekuenton. Nëse do shkosh me budallin, budalliqe do t'i gjosh. Nëse do shkosh me njerëz të zgjuar, jo, ti do mësosh për tyre. Absolutisht. Njeriu duhet krijojë atë rrethin e tij, duhet të shmangë disa. Ke qenë selektiv në shoqëri? Po padyshim. Gjithmonë. Po padyshim ka pasur njerëz të cilët kanë dashur të bëjnë kur janë 20 vjeç, që as duan të bëjnë. Ti u largosh, pse se ti mendon që ke një jetë para, ke një familje që të pret diku edhe duhet ta frenosh disi veten tënde. Dhe si ishin vitet pas? Po vendimi për t'ikur në Francë, pse? Pe një dritë jeshile në Francë, çfarë ndodhi? Nuk e qenë në Itali ato vitet e fundit, sikur lindi ky qefit për të bërë pak, për të marrë me këtë profesionin tjetër. Si është thash ajo dega që kisha nisur, nuk para më ngjisë, nuk më pëlqente. Fillova të shkruaja, të bëja ca skenare, ca gjëra. Njoha disa njerëz në rrok, shkova i takova, u dhash ti lexonin. Më than po ka diçka, por nuk është teknika, mungon totalisht, më dhan ca libra, ca lexoj këto si shkruhet, si bëhet, si ashtu fillova. Konsultohesh ndërkohë me babain kur bëje këto shkrimet? Shumë pak, sepse atëherë ka qenë periudha që celular s'kishte. Format e komunikimit ishin pa. Telefonat ishin të pakt, domethënë nuk kishim një komunikim të përditshëm që mund të ulesh atë ashtu, kështu që ishte më e vështirë dhe kur u ktheva pastaj pushimet e verzut, ka qenë diçka e tillë. I thash, okej, thaj, ta provojmë që ose ti ke qef, po unë jam kundër, nuk e duha këtë gjënë. Mirë është që ti mos të bësh, por ti bësh si të duash, e jasë njës më ka ndaluar. Profesioni e aktorit nuk është një profesion, unë do mendoja për ty më mirë një regjisor, a diçka tjetër, por ti bësh si të duash. Edhe i njihte një njeri, kishe një mik të ti në Francë, François Furan, i cili kishe qenë edhe në Shqipëri, gëzimi kishte bërë një master këta nuk e di shkuar mas viteve 90 dhe i tha shiko, ma merë një prof të bënë s'bën kë këqoni. Këshu që profundova. Ti e bërë provën? E bërë provën dhe atje e ta bërë një këshu një konkurs. Bërë një konkurs që 20 vetat më të mirë i mbanin vetë, që kryonin kushet specifike, që punonin me atë profesorin më të mirë që kishin ata, nuk paguanin, edhe bërnin shfaqet cilat edhe shkolla pas ta i prezenton të dhe këtë bënga për këtë punë. Dhe kjo ishte? Të një unë isha njësë të thash, po të majqik eksperiencë për regjizor dhe se këshumë ka thonë këzime, i di më mirë të gjonë, më ndovon. E besoj e fjallën. E besoj e fjallën e ti si profesionist, pa dyshim. Këta më futën a këto, bëke për këtë punë, thash ta përvoj një hajtë. Base, këta shofin diçka që unë nuk e shoh. Nuk e shikoje vetë në aktor në atë moment? E shikoja në ëndrat e mia, kur shikoja filma me Al Pacino, me De Niro, në këto, dark, po si kur t'jem edhe unë, si po mund t'jem edhe unë, si këtu i po t'ka ishin këto. Cili ka ishin roli parë? Roli parë ka ishin një serial francez policor, po ka ishin roli një rumuni, që mund do dhe rësësisht një natë, po merët autobus, ndodhet në vëndin e një krimi, policia e kap momentin e fundit sepse ai kishte një shall të bardhë dhe arrestohen, pastaj është gjithë ajo hetimi, deri që nuk ishte ky, po ishte kapur sepse ishte e huaj atyre me radhë. Nuk ishte roli i parë që bën, edhe më duket çuditshme roli i parë. U pagova për këtë rol? Padyshim që u pagova. Po. Si u ndjeve me këtë rokun e parë si aktor? Po, në radhë të parë që bëra castingun, shkova për të bërë castingun, agjenti, nuk kisha ende agjent, kisha një agjent provizor sapo kisha mbaruar shkollën. I nis një CV që ishte e bardhë. S'kisha asë gjithë shkruar më në. Më thotë agjente shikon kontratë. Djali mirë. Po, jo, më thotë e po mirë pa.
Nuk e di që ditë bosh ti, po unë do bëjmë të gjë bashkë, më tha mua. Unë nuk të bëj kontrata, nuk të marrë në agjenci, por do mundohem të djej një ose dy casting, kështu kinoprova. Nëse ti merr, hajde në agjenci edhe firmosim kontratën bashkë për një vit, dy vjet, e shohim vetë. Okej. Mas një muaj merr kjo në telefon, s'kisha kisha si mail atë, mos dihet i përdorja ende emailit. Merr telefon, do shkosh fila në vend edhe kështu. Po kam një tekst në gjëra që ta mësoj. Jo, jo, shko atje direkt. Shkoj atje, ke studio, ishë në periferi fare të Parisit, edhe të shofun atë ishë 300 veta. Prisnin të gjithë të ullur, edhe dilë të njeri Max Morel, ka qenë në qumë shumë i mirë, qumë 70 vjetës, po. Edhe mjep një tekst, kjo është produktor. Për 10 minutë dhe futesh bënda. Pa, shu që e janë këta, ma që e bëhet që shumë. E, marrë dhe tekstin e lezoj, ta, e me ndoj 5 minutë. Ti dhe më hajte futo. Shpo, futo, e një kjoj drejtori castingu, se ti është një profesion që është ta që zgjedhin në aktorët. Fillom, të të më. Në dhe kamera, para, në filmoj. A, fillet, bërë, unë të kisha, kisha mësër. Okej, një sekund. Fillet e tjetë, hajte këtu? Po, kape duhet mbrapa këti? Mi kape duhet të më thonë. Bëja rolin. Okej, ti, hajte këtu, më mori, më qoj ke një zyrë tjetër, kjo është për atë rol. Super. Po tallesh. Më lini të marr veten nga emocionet. Ky është, ky është. Kështu filloi, kështu filloi. Kështu që kur shkova për të parë shesh xhirimin, kisha parë shesh xhirimi akoma në jetën time, ishin 300 veta, 300 veta nuk mbaron ta shesh xhirimin, ma kamiona, e makina, s'di ku të hyje, ku dilja kamiona për grimin, për veshjet, për këto, për ato. Ishte si qytet e vogël mes rrugës dhe hop, deri në shesh xhirimit, ke çakun para, hec. Dhe më të hedhin të hedhin se të fëmijën e vogël që e kapin e hedhin në ujë. Pa më të sa po lindur në to. Ishin dashamirës aktorët? Aktorët e shumë dashamirës. Ishin? Po pa dyshim, sepse aktori është në interesin e ti që partneri ti me cilin i doluaj të ndihet mirë. Sepse duhet, kanë mardhëni me njëri tjetër. Pa dyshim, pa dyshim. Por, dhe më thonë, ideja është kjo që hidhesh në gojën e ujkut me njerë dhe pastaj duhet të dish si të darësh. Roli Nikos ishte roli që të dha shumë sukses, le të themi, si fillim? Niko ka qenë, ka 15 vjetë këj roli, ka qenë në Francë. Në Francë. Ishe një serial që po este jashtëzakonisht mirë dhe shkoj deri 8 sezone. U bë për seriali më i shitur francez për gati 6-7 vjetë ka e thyrë rekordin. Në 79 vëndëm duke të shikur, të më gjithan dhe shumë i ndjegur. Dhe ishe momente që neve fillon njërës në kap një rrugës. Në thë, o, bërë një foto, gjëra, agjensis i vinin kërkesa në zyrë, dhe më nga Meksika, nga Amerika, nga Kina, duhem një fotot, në atë periu, 15 vëndëm në ende fotot me firmën mbrapa, me atë autografin. E po thashon, okej, Dani, do filloj, do ndryshojim pak gjera, sepse... U bëra shumë i famsh. Po, edhe kartoni rritet, do më thonë edhe pagesa rritet. Dy vjetë, mas kësaj, unë s'kam pasur punë. Po si ka mundëse? Dy vjetë pa punë. Në gjyshe të ona do thoshen të kanë marë mësësh? Jo. Problemi ishe, sepse unë pyeta, pa, erë një moment që pyeta gjendën timi, thërë si është problemi, kam dy vjetë që jam pa punë. Dhe qëfar kishtë ndodhur? Tha gënë, tha, mos u mërzit, nuk kam dashu të ta them, tha, por po ta them, ti duhet të dish se si funksionon showbizi, je shumë i njohur. Pra njerëzit të identifikojnë me personajën. Me këtë personajë. Është e pa mundur të të fusin në produksionet të tjera, sepse, o, Niko, kështu që duhet të harrosh dhe të fillosh gjdo gjë nga e para. Po ishin të vështirë ato dy vite pa punë ndërko? O fatë mirësisht, unë kisha një opcion plus, Italinë. Okej. Kjo unë punoja. Por gjithësësi, natyrisht ishin të vështirë, edhe nga ana financiare ishin të vështirë. Gjeni, disa prodhime, mbi 20 prodhime, me Italinë, me Gjermaninë, me Zvicrën, me Francën, në Shqipëri, ku e ndjerë më komodë, ku e ndjerë më i vlerësuar, ku mendon se bëhet artë më cilësorë? Ose investohet më shumë për artë? Artë cilësor mund të bësh kudo. Kudo. Edhe në rrugë. Artë cilësor e bën njerëzit, nuk e bën paraja. E bën profesionisti i mirë është profesionist. Ku vlerësohet më shumë? Problemi financiar është e drejtë. Në Shqipëri artë nuk vlerësohet. Po. Jo vetëm artë, po. Shkolla,
kultura, muzika, filmi, asgjë. Shqipëria është kthyer në një vend tallava, më vjen keq të them. Është tallava. Ne themi të vërtetën. Kështu që nuk ka ide, nuk ka koncept, nuk ka mos flasim më gjatë. Këtë vend po e shkatrojnë. Po talent. Neve shpresojmë që mos jetë qëllimisht që po e shkatrojnë qëllimisht. Por të jetë thjesht një budallëk i momentet i cili ndrohet me një votë mbase. Por qëllimisht mos jetë, se atëherë është shumë e rëndë. Nëse shkatrohet kultura, shkolla, gjuha, biblioteka, identiteti, nuk ka më komb. Është një popull, populli mund të jetë gjithçka. Komb nuk ka më. E mendon sërish largimin nga Shqipëria? E mendoj, por dua që të mos ta mendoj. Sepse këtë vend e dua, sepse është vendi im, është vendi të parëve të mi. Është vendi ku ajri ka tjetër aromë, ku gjuha ka tjetër tingull, ku ushqimi ka tjetër shije. Nëse kërkon në internet për emrin tuaj, është shumë interesante, sepse përveç prodhimeve, përveç serialit Familja Kuqezi, përveç libri që do të flasim më pas, titujt kryesor janë Dashuria si në filma me ish komteshën franceze. Historia e cila, për hir të së vërtetës, mund të konsiderohet si në filma, Dashuri me shikim të parë. E nise duke shoqëruar një shok i cili ishte pak i dehur, e përfundua duke gdhir gjithë natën nga bukuroshe që pat përballë. Po, rastësia i bën gjërat ashtu siç duhet nga njëherë. Nuk e kisha fare ndërmend të dilja ditë. Dhe ky shoku, që është një nga shokët e mi më të ngushtë, më të mirë atë që kam si vlla, sot e kësaj francezë, Kristian. Më thotë, qiko, jam 10 minuta nga shpia jote. Është një shoku im, thotë që po bërë një po, gjërë një film, thë hajde më ndimoj, qikë vetëm sa trishë në barë që të bërsh siluet. Okej, thotë, po bërë një birë hajde dhe tje, hajde. Pim, diçka, mirë po nuk doja që i të mërë të makinën dhe i thash me që unë e kisha shpi në afrë 10 minuta, hajde, shkemi që ke shpia, pim edhe një gotë tjetër, i thash, ko, po t'i bëj diçka për të ngrënë, pjendin kafe, shpresoja të zinte gjumi. Ke unë që mos nisi. Dhe kalojmë rastësisht para një kafene ku ishte dhe Jolen. Një kafene që asu nuk frekuentoja kur, sepse ishë mund në cep bulevard ku kishe vetë makina që kalonin, asa jo nuk shkonte kur atje. E pa, shupam, i them t'i shoku t'i një pjerë shumë i pjerë, i them, gota fundit. I fole ti pari? I fole unë i pari. Dhe ajo u qua në të moment dhe tha, më fa një sekundë, ajo kishe një qenë. Banon të në kraun t'i dhe t'bulevardit dhe i ku pa thënë gjellë, asho që nësa aja t'y. Që pa t'i kjo, vaj. Ma si pinu dhe shve me qenë, duhet të nëzirë të qenë. Dhe kjo qenë ishe identik me i qenë që unë kisha pasur, kur ishe në Itali. Ti kisha gjetur në rrugë. Edhe i thash, unë kam pasur të njëjtin qenë, po janë një ratë shumë specifike, një kryzim shumë i rallë, që me zi gjendën ata qenë. Dhe i thash, është pa mundur që ti të keshë pasur të njëjtin qenë. I thë, majtë e ke shpia, i me të regoj foton. Erdi të shpia? Erdi ke shpia. Ja, të regoj foton? Pa dyshim. Dhe jo, kuptoj që unë isha një njëri shumë i sinqertë. Po pra, vazhdoj të sakot ishte gjeloze. Avancuan shpejt gjërat? Jo, aq shpejt sa të dy ne do kishim dashur. Pse? Takimi ishte i qastit, por programimi qka jeta kishte rezervuar. Me pak fjallë, unë bashketoja me dikë në atë moment, e jo ishte me dikë tjetër, por unë dashërova me këta dhe këshu shkuen gjirat pastaj, pak nga pak, por jo me njëherë. Jo me njëherë. Po ju ishe shumë vendosor. Po, ne duheshim. Ishte shumë e fort? Shumë. Ishte dashëri me shikim të parë. Ishte vështirë për familjet për t'ja u bërë prezent vendimin? Për atë, pa dyshim. Për familjen e saj, po. Aktor, shqiptar, me pasaport një vëndi tjeder, dhe jeton me dikë tjeder. Ja tha këtu? Pa të shi. Ja tha të gjithën. Ja tha të gjithën. Pra të e njëtë me shumë kulturë dhe thanë,
Shpresoj që ti të dish të zgjedhësh, shpresojmë që ai të di të zgjedhë. Të zgjedhë. Sa pasa kohë e zyrtarizuat raportin tuaj? Kaluan disa kohë. Kaluan disa kohë. Kaluan disa kohë. Kaluan disa vite. Ja u kuptoj vështirësit. Më pas lave titullin. Ajo është diçka automatike. Jolen nuk e ka pasur kur këtë dëshirë për të prezentuar me tituj, me gjëra. Ato janë gjëra që janë një identitet familjar dhe janë një trashëgimi familjare të cilën neve mbajmë, siç mbajmë mbi emrin, dhe jemi krenar që vim nga ky gjysh, nga ky sërgjysh e kështu me radhë. Por ata kanë diçka tjetër, domethënë qoftë se diçka shumë patriarkale ndërkohë. Po. Nëse burri e mban titullin, por gruaja nuk e mban. Humb momentin që martohet. Okay. Pra, nëse gruaja është ka një titull dhe nëse burri që me cilën e martohet. Nuk e ka titull. Jo, ka një titull tjetër, e merr titullin e burrit. Ah, okay. Pra, nuk mund të mbajë titullin e vet. Kjo është shumë patriarkale, por ja, është kështu. Është mesjetare si kështu. Po pastaj si ishte duke martuar me mua? Morë vetëm mbi emrin ta zgjidhë tjetër. Ishte i vështirë pastaj vendimi për të ardhur në Shqipëri? Jo, nuk ishte i vështirë, përkundrazi. Vajza Adjana Albana ishte vetëm 2 vjeç, sapo kishte lindur. Paris është qytet shumë i madh, shumë i vështirë për të jetuar me fëmijë. Shumë i këndshëm kur je vetëm. Kështu që neve kishim vendosur të largoheshim gjithsesi nga Parisi, por mbase shkonim në Atlantik atje ku është edhe familja e saj, diçka në një qytet më të qetë ku mund të rriten fëmijët. Ndërkohë ajo ishte shtatzan me vajzën e dytë me Dianën. Ne thamë pse nuk vemi në Shqipëri? Ta shohim. Vemi një vit, një vit. Një vit pastaj kthehemi, edhe mua më kishte marr malli, kishte 22 vjet i ikur. Domthonë shikoj që nuk kisha më kujtime. Kujtimes kisha më me vendin tim. Më thëmë, isha si pa identitet. Nuk dija më që isha. Qytetari cilis bot. Kur s'ke kujtime, s'ke identitet. Nuk e diçka ku po zbeheshin pak nga pak. Këdhemi një vit në Shqipëri, dakor, ta shumë mirë. Edhe fëmijët mësojnë gjuhën edhe këshumë. Erdhëm edhe ajo dashuruar me një herë me Shqipërinë. Me Tiranën, me Shqipërinë. Me Shqipërinë. Dhe do në ajo dhe dy vajzat nuk duan të ikin tani nga Shqipëria. Sidomos ajo, vajzat janë ende të vogla për të zgjedhur, por unë shoh që vajzat kur shkojnë për shembull në Francë, që për pushimet pas javë, më thon kur do kthehemi. I merr malli për këtu. Asaj pëlqen shumë natyra. Është një vend jashtëzakonisht i pasur, jashtëzakonisht i bukur, domethënë në 1 kilometër katror rriten e gjithë bimësia që rriten në gjithë kontinentin evropian. Si ajo që rritet në veri, si ajo që rritet në jug. Shqipëria ka të gjitha. Është një vend jashtëzakonisht i bukur, i pasur, i këndshëm. Udhëtoni në Shqipëri? Njerëzit janë shumë të mirë. Udhëtoni në për Shqipëri? Patjetër. Kishte kuriozitet për ta? Po. Cili është vendi që i lë më shumë brez? Neve na pëlqen më shumë Përmeti. Përmeti, origjina, thret origjina. Jo, na pëlqen vërtet Përmeti sepse është një nga të paktët vende ku ende ti mund të udhëtosh me makinë dhe mos shohësh. Të shosh vetëm natyrë dhe asgjë tjetër. Jo ndërtime, jo. Jo ndërtime, është ka të gërsinë e vetë, por njëkohësisht edhe butësinë e njerëzve, domethënë kulturën, qytetarinë. Kulturën, ushqimin, të gjitha. Por na pëlqen veriu, padyshim malet, deti, domethënë Shqipëria ka të gjitha. Domethënë ajo që është e bukur të jetosh në Tiranë është që je 25 minuta nga mali, je në mal. Ndryshon klim, ndryshon bimësi. Je 25 minuta, 30 minuta nga deti. Jenë mes malit, jenë mes kodrës, jenë mes fushës, lumit, liqenit, detit, të gjitha. Është vënd të jashtëzakonsh, por ne zdim të mbajmë. Është shumë vërtet. Ne zdim të mbajmë. Shtu. Është vërtet që pas lindjes gocës u celebruat? Po. Po, përse kështu ka gjatë dhe këta? Gjera që shkonë shumë shpejt, për dhe më dhe në ajtë shumë, kohë morë sa u detyruam që shkonim shumë shpejt. Pas taj, kapi gjëja gjënë, kështu që e para lindi vajza, dhe më dhe dyta përmorë një, u desh që ne në rrath parë të sistemoheshim bashkë, të linim në apartament për kacët, të mërënim një që ishte i përbashkët, asi imi, asi asaj, i të dyve. Të gjende një zonë që ishte që ne pëlqen të dyve. Të kishte balkone
se kishim qenin. Qenin. Domthon kishe o xhaks se pëlqente mund, kishe parket se pëlqente domthon. Po. U bën këto. Pastaj lindi Albana. Fëmijë e parë këto nuk e kishim më dhe pastaj bëm bëra un kërkesën për për martesë, e bëra un në 35 vjetorën e saj dhe ajo pranoi. Po, ishe me xhirime në atë kohë. Kishe kërkesa për martesë. Pastaj martesa. Je gjorto, dhe ai ishte 35 vjetor i saj, dhe un kisha bër 3 leçe, ajo kisha ardhur në Shqipëri dhe kisha i pëlqente shumë 3 leçe. Ëh. 6 orë për të bërë 3 leçe. E bëre vet. E bëra vet. Bravo. Ku ta bëja? Ku ta gjeje? E bëra vet. 6 orë me dorë, sepse kujtoja se e shihja në YouTube, shkon për 10 minuta. I bëra ato gjërat vet, bleva di shko shumë të mand, ndërkohë kisha marrë unazën, erdhi dhe kishe futur në Skype me gjithë këtyre të familjes, po, si nga Tirana, si nga Bretania, online. Ku ishin ata që të futeshin në orën 8. Vetëm se unë nuk e dije që në Skype duhej paguar dhe në orën 8 që ti bëja propozimin kësaj, kisha ikën të gjithë nga linja. Kisha. Po jo, dilte vetëm njëri, zilin të gjithë. E kështu i thash, dil pi një cigare, ti do futem me dora kartën, do paguaj hap, që u mblodhën të gjithë. Sepse kisha vënë një kamerë aty që kisha parë këndin, pastaj mora vajzën në krah, i thash. Ndërkohë që ajo kërkonte kjo çanta që ai kishte sjellur, është gënjyra, ja sa priste dhuratë, pse që ti thash. Pranoj. Dhe këtë nga Tirana, ë, qef. Ta francezë këtë. Je romantik? A, jam pak. E keni ruajtur marrëdhënien me të njëjtin intensitet edhe pas 15 vitesh, u po 16 vite sa u bën? Diku ke 16. 16 vite. Po, besoj se po. Domethënë, nga një herë nuk jetë e përditshme nuk të lejon që të bësh shumë detaje, të ke shumë detaje. Por kimia, shikime. Kur shikojmë është ajo akoma ja drejtërima e herpasershme. Të ndryshuan vajzat? Padyshim. Momenti që lind vajza që e shikon për herë të parë, domethënë gjithçka bëhet ndryshe. Jeta fillon nga e parë. Domethënë momenti që unë isha në maternitet, që mora në krah Albanën, në moment dëgjova zhurmën e rrugës që vinte nga dritarja, e thosh bota që nga shumë e egër. Aty ndryshon gjithçka në atë moment. Dhe ti shef që ti ke ndjen diçka që ti s'ke ndjerë në njerë njëtën të nuk disi ta përshkruaj, pa e që ka fëmijë e di vetë. Kemi një moment, një nga fotot. Është Musa Frateri. Këtu jemi në Këlqyrë. Është busti Musa Fraterit. Musa Fraterit ka qenë Xhaxhaj i babajt. Është vrarë në Spanjë. Antifashist, ka luftuar në Spanjë dhe është vrarë në Ebro. 27 vjeqë. U nisë me brigadën Garibaldi për të luftuar fashizmin atje. Historia e bukur e ti është që ka qenë antizogist, ka qenë antifashist, shumë trim, dhe shumë qënë i bukur. Kur erdi lajmi, u erdi lajmi familjes, në nëna ti ka qenë një grua shumë e fortë. Ky njihte një vajzë në fshatë në atë kohë, dhe ju lutë asaj vajzës kjo nëna, shiko, mundesh të vish vetëm për një darkë, pas të e lirë të bësh qëfar të duash, nuk kemi më punë bashkë, ti ke jetën tëndë, vetëm sonë të duhet vishë. Pas i kishte marrë vesh lajmin? Mori vesh që ishe vrarë i biri në luftë në Spanjë, dhe mbledh 300 veta, dhe i bënd dasmën të birit, dhe u andalon të gjithve që të qahet në atë natë. Vërtet? Edhe më të kërcejnë, të hajnë, të këndojnë, të bëjnë qef. E priti vrasin e të birit si një hero. Pra, kishe vdekur djali saj, por kishe lindur nga e pare, kishe lindur një hero. E jashtë zakonshme si histori një nërën, e kështu që ja u ke të reguar të histori vajzave? Pa dyshim, dhe gjitho 5 maj, shkojmë dhe i vëmë lullë. Êshtë gjyshja? Gjyshja në naepe. 94 vjeqë është tani? 94 vjeqë në naepe. Nuk e di njeri më të butë, më të ambëllë. Unë i kam humur shpejt dy gjyshit e tje nga anë e mamit. Me tjema në mamit kam shumë pak kujtime, me tjatin diçka më tepër. Me gjyshin nga në babit, po, kam kujtime me ata, por me në najbe më lidhin shumë kujtime. Ajo ka jetuar një farkoj në lezhë, unë bajmëndë, sepse gjyshin ka qenë oficer. Qenë ushtarak.
knejsin e madhe kur shkonim ke ajo, do më ishte një nën e dytë, gjysha nuk e di si ta shpjegoj. Pastaj është një njerëz shumë i zgjuar, është një njerëz me shumë humor, është një njerëz me shumë kulturë. Është një njerëz që ka gjithmonë një fjalë për diçka që di të ta bëj kritikën, di të ta japi këshillën, po gjithmonë me butësi, gjithmonë me të mirësinë e saj. Di të ta bëj komplimentin, di të levatoj. Ka Facebook? Nuk ka Facebook. Sepse ti uron gjithmonë Facebook. Po, e dua shumë, edhe më do shumë. Duket edhe nga mënyra se si flet. Një shtëpi me pula dhe mace. Të pëlqen? Ishte zgjedhje personale? Jetesa në periferitë të Tiranës dhe jo në një apartament ku mund kishte balkon që të mbanin ndonjë qen. Po na ka pëlqyer, na e futi pak në gjak edhe gëzimi besoj sepse nëse ai do të në atë periudhë kur ne u kthyem nga Franca do të jetonte në Tiranë, mbase neve do kishim ngjecur në Tiranë, megjithëse na pëlqen natyra, na pëlqen të ecim, pikniku, dalim në këmp, shumë ecim në mal me fëmijët. Sanduiçat shishen e ujtë në vete dhe... O, sa mirë. Në pëlqen. Mbase, gjera do kishin shkuar ndryshe, por nuk e di, Tirana e thash, ka një gjithë Shqipërie, por Tirana të paktën i ka, këtu ku jetojmë, ka shumë bukuri natyrore, është gjuna që ti e nashkalosh. Plus që në pëlqen kafshët. Ne kemi 200 dhe 2 mace aktualisht, por kemi pas një periudhë kohë që kemi pasur 700 një 10 mace, një 10-15 pula. Po që ndodhi me pulat? Po pulat ca i englisht qartë, si ku di gjonë, ca i ikon, ca futur... Pasës keni zvëncuar? Ja, pula është shumë e vështirë për të mbajt. A, kemi dhe tre breshka, kemi dhe tre breshka ka qëtë vogla. Po kush kujdeset? Po të gjithë bashkë, fëmijet, po edhe Jolena. Pas tri leshes, vazhdojnë të gatuar gjëra tjera? Gatuan? Pëlqen të gatue, nuk dish, kam harruar diçka të gatue. Tani është Jolena më tepër që ka filluar të marrë këtë qefin e gatimit, sepse në fillim gatuaj unë në Paris. Dhe ajo ka mësuar kuzhinën shqiptare shumë mirë, byrekët i bën në mënyrë të shkëlqyer. Vërtet? Nuk dinte ti punën e parë, besoj. Nuk dinte, më mësoi këtu. Çfarë të mësoi Franca? Shumë gjëra. Më dha shkollimin në radhë të parë. Më dha një familje. Më mësoj një edukat qytetare. Më bëri shumë të fortë, sepse është vend shumë i vështirë. Pa. Nuk është vend... Aq i bukur është, pa aq i vështirë është për të jetuar. Më dha një profesion. Ndjeshi i diskriminuar? Në Francë? Pa. Jo. Nuk e ndjerë? Jo. Edhe njërë, kam frekuentuar njerëzit të cilit i zgjidhja. Ose ka loj, varet se me kërshkon, me këtë njitë më bëjtë. Më shduku shumë interesant libri, Kulla. Një histori dashurie sa e veçant aj që dhe mistike në veriun në Shqipërisë. Ku frymëzuat? Ka elementet të vërteta në histori? Ka disa elementet të vërteta. Unë kam pas gjithmonë në një raport shumë të veçantë me thrillerin. Duke qenë se është unë jam shumë realist si natyrë, mos besues, duke qenë se nuk besoj, dua që logjika ime të kuptoj më të vështirën, pra atë e cila nuk arrin të besohet. Dhe tjetë sa më logjikshme. Kështu edhe filmat që unë më pëlqen kanë qenë gjithmonë këto thrillera diçka kek misteri. Për të parë se deri ku mund shkojë logjika e njeriu në çfarë niveli, sa më tepër të arrish shtekën e vështirësisë, aq më vështirë është ta ballafaqohesh me diçka të panjohur. Spunto është marrë natyrisht nga veriu shqiptar, nga disa ngjarje që kanë ndodhur rreth vitit 2012, kanë pas një vrasje shumë makabre ka qenë në Shkodër, një baba që vrau vajzën sepse ishte fejuar me dikë tjetër, ka qenë një vajzë tjetër, Marie Cuku, ka qenë ajo. Vetëm 17 vjeç që për gjakmarrjen, për këto, dhe më thonë, kjo ka qenë spunë, këto
ky lloj realiteti shqiptar jashtëzakonisht i dhunshëm, i ashpër kundër një brishtësie maksimale që është femra. Në vitin 2000, para në epokën e teknologjisë, kundër dashurisë, kundër lirisë personale për të jetuar në radhë parë. Mos ta filozofojmë shumë dashurinë. Lirisë personale. Një jetë që ka njeriu ta bëj si do. Si shkon për shtat. Dhe kësaj i futa atë psikologjinë time që ishte pak thrilleri, po në notat e romantike. Ke dashur më parë ta bësh film? Po. Si skenar i një filmi. Vazhdon të jetë në ëndrat e tua, në dëshirat, le themi, në projektet? Është ende, normalisht, por bërja një filmit ka shumë kohë, ka shumë energji dhe me gjitha do para, do kërkon. Edhe njerë jetojmë në një periudhë ku qendra filmit ka 4 vjet pa hapur thirrje. Kështu që ti themi dhe ta gjëra ndërkohë me stresave. Në petkun e cilit aktor ndihesh më mirë? Gangsterit, familjarit, zotris. Ku ndihesh më mirë? Nuk e di, shpesh e kam bërë gangsterin. Pse da mohojmë. Nuk e di, nuk varet besoj nga roli, por varet nga skenari. Varet nga historia. Historia cilën do rrëfesh. Ti mund të kesh një rol shumë të mirë, rol kryesor, rol që, po, një rol që nuk ka një fund dhe një fillim, që nuk ka një bosht, të themi, mund të jetë, ose mund të kesh një rol shumë episodik, por që ka vërtet një histori brenda historisë. Pra që shka varet nga çfarë ti ke dëshirë të japësh. Kanë goca talent për aktrim të ngjajnë në këtë pikë? I pëlqen arti? U pëlqen shumë. U pëlqen të këndojnë. Albana ka zë shumë të mirë, ka një logjik shumë të mirë për kineman, për aktrimin. Diana është një komike e lindur dhe ka shumë batut. Diana është funksionon trurin në mënyrë shumë ironike. Janë vëzhguese të dyja, i shohin njerëzit. Kanë dorë për pikturë. E rëndësishme për momentin është që ato të zhvillojnë në ato knejsit e tyre, ato të momentit e të zgjedhin pasaj më vonë, se qëfar të duan të bëjnë. Dhe me gjitha të jenë sistematikë në punë, të ponin mirë në shkollë, kjo është përsëri. Ti të shëron, ti orientosh drejt artit? Do ishte një zgjidhje e mirë të bëheshin aktore, paguhen mirë, vlerësohen shumë aktorët? Jo, aktori nuk vlerësohet. Nuk vlerësohet e se duhet. Të paktën në vende si Shqipëria nuk vlerësohet e se duhet. Absolutisht jo, në vënde si Shqipëria, e shikoni, është tregu që mbi zotron. Pra tregu kemi 70% një nivel, 30% një nivel tjetër. E që do konsumojmë më tepër është 7%, pra do t'i bëtë të drejtojmë i këti 7%. Normalisht në vëndet të vogla, që kanë me zorë 2 milion banora për më pak, se kanë betës, për i kënë gjithë. Kështu që do t'i drejtojmë i këti 7%, por në vëndet të mëdhaja si Amerika, edhe 30% që t'je para. Që ti mund të bësh fërë të duar, sepse ka shumë aqë më tepër që edhe shqitet, dhe po ta marrë në rang global, nëse ti bërë një film vetëm për Shqiprin, të fitoh shumë pak, qofte edhe më atë 7%. Por të në qofte se bërë një film që ti do që të prekësht të gjithë njerëzit, sot jetojmë në epokon që filmi shqitet, atër 10% i një globi është shumë. Ky është problemi se si shifë, pa dhe duhet investuar shumë në ardhe në kulturë, sepse nuk është thjesht një produkt lokal, por është një produkt lokal që ti mund të ashesësh, mund të eksportosh. Unë nuk njohë njeri sot që nuk e blen një bukë në shpi për të këthyrën dakë, dhe posta shikoj një film, pra është malë produkti, që mos të dëgjoj një këngë, mos të thejmë 10-15 në ditë, që mos të lexoj një libër në javë, ka shumë njerëz. Pak në ata që njojnë, ata që në njojnë, ata që në njojnë, ata që në njojnë. Sa mirë do ishte të njëhënim shumë. Po, pa dyshim, pra e gjitha është mënyra se si orientohet një shoqëri. Nëse një shoqëri ka humbur busullën, gjithë se cili ka humbur busullën. E vërtet është. Po nëse një shoqëri orientohet, të gjithë e gjejmë busullën, dhe të gjithë jetojmë më mirë. Bile dhe fitojmë të e. E kemi humbur në busullën? E kemi humbur.
dhe po e humbet dita ditës. Po e kërkojmë në një hapësirë të ngushtë apo në një hapësirë pak më të qartë? Po e kërkojmë gabim, nuk po na tregon veri unë busullë, po tregon tjetër kund. Je një baba tolerant apo i rrept? Çdo prind gabon. Çdo prind gabon. Është, më duket sikur është gjithmonë është permanente tek prindrit. Ideja nëse po e bëj mirë apo jo. Pra, nëse dikujt tjetër do t'ia thoshe me shumë të saktësi se kush është më e mira, kur vjen puna tek fëmia, te fëmia jot, është gjithmonë ajo dilema. Është kjo më e mira? Më thënë, ai që s'ka dilema, ai është gabim, duket. Absolutisht, absolutisht. Ne si prindër nisemi gjithmonë nga e mira për të bërë mirë fëmijën, për të siguruar një jetesë më të mirë, një shtëpi më të mirë, një lagje më të qetë, një veshje më të mirë, një shkollë më të mirë, të gjitha. Por këtu gabojmë, fillojmë të gabojmë, sepse brenda kësaj, fillojmë të zgjedhim edhe shoqërinë për atë fëmijë. Fillojmë të zgjedhim edhe mënyrën se si do vishet. Fillojmë të zgjedhim edhe çfarë profesioni do bëjmë më vonë. Derisa fillojmë edhe nuk kuptojmë se cilat janë aftësitë e vërteta të këtij fëmije, se ku e ka vërtet ky fëmijë. E bëjmë shpesh të gjithë, jo vetëm disa, të gjithë në prindrit e bëjmë. Nga e mira nisemi, po bëjmë keq nga njëherë. Kështu që unë mendoj që më e mira do të ishte ne t'i dëgjojmë, të mundojmë t'i kuptojmë fëmijët dhe t'u lëmë pak liri, pak pavarësi, sepse jo gjithmonë i kanë gjërat gabim. Nga njëherë duhet edhe ta pranojmë disa gjëra din mbase më mirë se ne. Jo të gjitha, por disa. Në një herë dhe kur ja përpiqemi me të gjithë mirësinë dhe gjithë sakrificat për t'ia u bërë jetën më të lehtë, bëjmë gabim. Padyshim. Se i bëjmë pak dëmbë. Kështu që janë gjithmonë ato sfidat që shoqërojnë. E mira e tepërt kthehet në të kundërt. Projektet e së ardhmes, përveç serive të reja që mezi presim nga familja Kuqezi. Për te shfaqjes që do tjetë në datën 22 mars që mezi e presim ta. Edhe ne mezi u presim. Pa tjetër. Diçka tjetër? Ka diçka tjetër një nga projekte, nga ndra, nga dëshira që mezi pretë e realizosh dërim intervjisme në radhos? Nuk e di, është fillimi sezonit, sa po. Kryesoria për mua është që kjo shfaqje të dalim mirë. Sepse ka qenë diçka, nuk e kam pasur teatrin shumë, duke qenë edhe se kam jetuar jashtë shumicën e kohës, edhe një farë theksi ka qenë gjithmonë, edhe emri, mbi emri, gjithmonë të marrin për një tipologji rolesh, që ju me teatrin kam pasur pak kontakt. Të vetmi rast që kam pasur kontakt me teatrin, ka qenë, është hera dytë dhe është me Gzimin. Hera pa ka qenë Terror para 6 vjetësh, po me Gzimin. Kështu që tani janë totalisht i përpirë dhe shpresoj që të dali sa më mirë dhe ne po bëjmë ato maksimumin tonë, ne, a i për dyshim të vetëm. Ndihesh më mirë në film, në seriale, apo në teatr? Teatr e shumë i vështirë. Shumë i vështirë. Po e merë impaktin direkt? E merë impaktin direkt, por për të marrë atë impakt, ka një, është një proces pune totalisht ndryshe, të më në hynë deri në që, shiko, në film ti merë skenarin, ke një përshkrim të rolit që ke, dhe nga një herë, një javë punë përgatitore në tavolinë, por shumë pak. Pjesën tjetër shkon aty nuk njeh nga njëra as partnerin, se me këtë bësh, nuk e di zërin, nuk e njeh syrin. Do të lidhësh direkt një kontakt me dikë që sa pak e takuar. I vjet shumë pak rëndësi në përgjithësi, sidomos kinë madhe seri, lojës së aktorit dhe më tepër anës teknike. Fatkeqësisht, ritmet e punës janë të tilla, nuk e delot ndryshe. Në teatr është krejt tjetër gjë. Pra, kjo që po bëjmë tani me Gzimin është një 4-vjeçar shkollë që ne po e marrim për një muaj dhe jam shumë e fat që e kam pasur këtë që po e përjetoj, sepse nga njëri aktori duhet absolutisht të kthehet në baterinë zero dhe të fillojë të karikohet nga e para. Pra të marrë gjëra që mendonte se i dinte, por që nuk u ka vënë rëndësi, nuk i dinte ose i ka harruar, ose nuk i ka përdorur, ose i ka lënë jashtë dorë, ose i është mbushur mendja që ai e di tani këtë profesion. Është një profesion në lëvizje të përhershme. Ndryshon çdo ditë, se ti ndryshon me moshën tënde. Kështu që kjo është diçka e jashtëzakonshme. Pastaj ka disa gjëra të tjera që janë në vijime sipër, mbasë sezoni 3 i lërë në Sky. Po. I cili pritet të dalë del në mars, sezoni i dytë. Edhe disa projekte të tjera, por bëhet fjalë për ngashtatorin. Për nga shtetëtori. Kur punon disa javë për një roli cili është në teatr, pasi përfundon shfaqet, zhvishesh me njëherë nga i roli apo të shoqëron? Në
Njështë të thënë, që është këj budova? Ishtë kredja në me qunë. Kështë një shumë fantastik që unë kisha shumë knajsi që kisha mbrëmi në sot me në kua vades në këti intervjis. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Të uroj sa më shumë suksese, shëndet dhe sa më shumë dashuri. Gjithashtu dhe ju. Faleminderit ju që na keni ndjekur. Mbrëmi në sot me në kua vades. Do takojmi të hënën së bashku në orën 21. Dhe atëherë, kalofshi ditë sa më të kësuara. Natë mirë.